Ajo gjithmonë i ngjitej pas qafës, krahët e saj të hollë e të vegjël të mbështjell rreth kryfës së kalit sikur të ishte pjesë e saj, dhe ai thjesht qëndronte aty, i zbutur, duke e lënë të fshihej në mes të gëzofit, pa u nxituar, pa frikë, vetëm të dy në atë heshtje të bukur që askush tjetër nuk e kuptonte. Emri i saj ishte Klara, ishte 9 vjeçe, lëkura e saj ishte e bardhë si qumështi, flokët e saj të errët të lidhur në një fjongo të shtrembër. Ajo gjithmonë mbante pantofla të vjetra në këmbë dhe një fustan me lule që e kishin veshur tashmë 2 motra të tjera para se të mbërrinin tek ajo. Ajo jetonte në një fermë të vogël me prindërit e saj dhe një vëlla të vogël që ende ushqehej me gjin nga një filxhan, por ai që ja pushtonte zemrën plotësisht ishte Kali. Emri i tij ishte Bravino, edhe pse ishte më i qetë nga të gjithë, ngjyrë kafe me një njoll të bardhë mu në mes të ballit, i madh, i fortë, por gati sa nuk filloi të fliste kur ajo ju afrua, bëri zhurma me hundën, përplasi thundrën. Ktheu fytyrën për ta parë nga anash dhe e la të shtrihej në shpinë edhe pa shal, vetëm sepse ja tha ajo. Trupi i tij ishte më i rehatshëm se shtrati i saj. Çdo ditë ishte e njëjtë, Klara vraponte nga shtëpia para se të linte dielli dhe shkonte drejt në stall, i jepte një copë buk ose një moll, i ledhatonte qafën, i tregonte gjëra që nuk ja kishte thënë askujt tjetër. Fliste për frikën e saj nga errësira, grindjet e prindërve të saj, netët që zgjohej duke marrë frymë me vështirësi, dhe Bravino dëgjonte në heshtje, me sy të lagur, duke ulur kokën sikur e kuptonte. Ajo tha se ai ishte shoku i saj më i mirë, vëllai i saj me 4 këmbë, dhe se kur të rritej, të dy do të udhëtonin botën së bashku, pa rrugë, pa hartë, duke hipur derisa të lodheshin. Por bota e Klarës ishte e vogël dhe problemet e mëdha erdhën shumë shpejt. Nëna e saj qau butësisht në kuzhinë, babai i saj ecte me kokën ulur duke folur për borxhet, faturat e vonuara dhe një pasdite të nxehtë, kamioni hyri në fermë me zhurmën e rënd të dikujt që vinte për të marrë një copë të dikujt. Ajo e pa nga larg dhe ndiu një shtrëngim në gjoks që i dukej si një thik, ajo vrapoi zbathur, duke u penguar përgjatë shteg, ajo mbërriti në kullot duke bërtitur. Mose e merr Bravinon time, betohem se e do t'ja japë të gjithë lodërën time, por mose e merr për dashurinë e Zotit. Por askush nuk dëgjoi. 2 burra e mbajtën Kalin, i vun litarin rreth qafës, dhe edhe pse ai rënkonte butë, i frikësuar, nuk rezistoi. Klara u hodh në dyshemen prej dheu, duart rokiti, bërtiti derisa zëri i saj u zhduk, kapi këmbën e nënës së saj, por askush nuk bëri asgjë, ata vetëm e shikonin. Dhe Bravino, nga maja e rampës së kamionit, e shikoi për herë të fundit. Koka e tij uli, sytë e tij të fiksuar, sikur po kërkonte falje që po largohej. Porta u mbyll ngadalë, zhurma e motorit u zbe, dhe Klara qëndroi atje, fytyra e saj e ndotur nga lotët dhe balta, duke mbajtur krifën që ishte ngecur në fustan. Vetëm për herë të parë. Pasi kamioni doli nga cepi dhe u zhduk në rrugën e pasfaltuar, Klara nuk tha asgjë tjetër. Asnjë mëngjes i mirë, asnjë natë e mirë, asgjë. Ajo ul në buzë të shtratit me një vështrim të humbur në sy, me dorën që mbante një copë të krifës së saj që ishte ngjitur në fustan ditën që i tha lamtu mirë, nuk hante siç duhet, nuk luante, nuk donte të shkonte në shkollë. Dhe kur dikush e pyeste se çfarë kishte, ajo thoshte me zë të ulët se kishte humbur gjoksin, sepse kështu e quante Bravino, tha se ishte në gjoksin e tij që merrte frymë më mirë. Nëna e saj u përpoq ta shpërqendronte, bëri një tort, thiri fqinjet, madje bleu një kukull të re që i kishte sytë të ndriçuar dhe tha mami, por Klara as nuk shikoi, ajo heshte, duke përqafuar këmbët, sikur të ishte të kurrur brenda. Natën, ajo e thërriste emrin e tij në ëndrat e saj, duke thënë Bravino më prit, mos u largo pa mua, dhe lëvizte duart në ajër sikur ajo po përpiqej t'i mbante përsëri krifën. Babai i saj bënte sikur nuk shihte, por çdo ditë ai kalonte pranë derës së dhomës së gjumit dhe qëndronte i palvizshëm, me kapelen në dorë, duke dëgjuar të bien të merrte frymë sipërfaqësisht, si një zog me gjoks të lënduar. Në vendin ku e quan Bravinon, thanë se as ai nuk ishte mirë. Burri që bleu Kalin ishte jashpër, nuk i pëlqenin kafshët e llastuara, e detyronte të tërhiqte pesha, nuk lejonte askën ta përkëdhelte, dhe në ditët e para, Bravino qëndronte në qoshe, pa ngrënë, pa ju përgjigjur urdhrave, me sytë e ngulur në gardh sikur priste që vajza të vinte ta merrte në çdo moment. Në shtëpinë e Klarës, koha kalonte ngadalë, por asgjë nuk u përmirësua. Vajzës i ra ethe, pastaj filloi të kolliste. Mjeku erdhi, tha se ishte një infeksion, i përshkroi shurup, tha se ishte normale për moshën e saj, por nëna e saj e dinte se nuk ishte vetëm kaq. Ishte trishtim, lloji që të tham për brenda.
Gjyshja thoshte se kur shpirti thyet, trupi dëgjon, dhe kështu ishte me Klarën, ajo vyshkej si një lule e harruar në dritare. Një ditë, vëllai i saj hyri në dhomë me vizatimin që ajo kishte bërë në shkollë, ajo tregoi një kalë me krah, tha se ishte Bravino duke fluturuar për ta marrë. Klara shikoi letrën, buzëqeshi vetëm me një cep të gojës dhe tha se me të vërtet donte që ai të kthehej, edhe nëse ishte vetëm në ëndrrën e saj. Atë natë, ajo pa një ëndër të çuditshme. Ajo ëndërroi se ishte në mes të kullotës, bari i gjatë lëkundej, era frynte lehtë dhe atje në distancë, ai po vinte. Bravino. Duke vrapuar si më parë, me krifën e tij të lirshme, sytë e tij shkëlqenin, zhurmën e fundrave të tij në tokë. Ajo hapi krahët në ëndër dhe bërtiti emrin e tij, por u zgjua para se të mund ta prekte. Ajo u zgjua me fytyrën e lagur nga lotët, gjoksin e shtrënguar dhe dëshirën për të vrapuar atje ku ishte ai. Por ajo nuk kishte më forcë të ngrihej. Ajo thjesht shtrihej aty, duke parë tavanin, duke pritur ditën kur ëndra do të bëhej realitet. Apo ditën kur nuk do të kisha nevojë të ëndërroja më. Koha kalonte, por Klara nuk u shërua, trupi i saj dukej gjithnjë më i lehtë, sikur era mund ta ngrinte, dhe zëri i saj mezi dëgjohej, ishte një përshpëritje që mezi dëgjohej, vetëm nëna e saj e kuptonte kur e thërriste. Ajo thërriste butë sikur të ishte ende në ëndër. Bravino. Në fillim e thet vinin e shkonin, pastaj vazhdonin gjatë gjithë kohës, fytyra e saj ishte e djersitur, sytë e saj të fundosur, lëkura e saj më e zbethë se mielli, dhe as ilaçet e mjekut nuk mund ta ndihmonin. Ishte sikur trupi i saj ishte dorëzuar, sikur një copë e shpirtit të saj ishte larguar tashmë. Nëna e saj qëndronte pranë shtratit të saj ditë e natë, duke lagur copën në ball, duke ju lutur Zotit, duke i kërkuar ta sillte kalin përsëri edhe nëse ishte vetëm për një minutë, sepse ajo mund të shihte në sytë e vajzës së saj se nuk ishte një sëmundje e zakonshme, ishte diçka tjetër, ishte një mungesë, ishte një zemër e thyrë. Dhe babai i saj, i cili gjithmonë kishte qenë i ashpër, tani qante i fshehur në oborrin e shtëpisë, duke fajsuar veten, duke fajsuar jetën. Ajo fajsoi paratë, por nuk kishte vlerë, sepse askush nuk mund t'ia kthente gëzimin. Në anën tjetër të qytetit, kali ishte gjithashtu ndryshe. Bravino kaloi ditë të tëra i shtrirë në cep të kullotës, duke refuzuar ushqimin, duke injoruar urdhrat dhe duke shikuar gjithmonë portën sikur ta dinte se kishte lënë dik pas. Atë mëngjes, qielli ishte gjysmë i mbuluar me re, aroma e shiut në ajër, dhe Bravino filloi të ecte nervozisht, duke kruar tokën me thundër, duke hunduruar me zë të lartë, sikur diçka brenda tij të ishte shtrënguar pa pritmas. Djali që po kujdesej për të u përpoq ta qetësonte, por nuk mundi. Bravino kërceu 2 herë, u ngrit, e këputi litarin me një forcë që askush nuk e priste dhe iku me vrap. Duke vrapuar pa u kthyer prapa. Ai kaloi nëpër portë, kaloi rrugën me dhe hyri në një fushë të hapur, balta i ngrihej lart në këmbë, krifa e tij fluturonte, sikur të ishte i udhëhequr nga diçka që sytë e tij nuk mund ta shihnin. Në shtëpinë e Klarës, në të njëjtin moment, ajo i hapi sytë shumë ngadalë. Dhe tha vetëm një fjali. Ai po vjen. Nëna hapi sytë, pyeti se kush, por Klara i kishte mbyllur sytë përsëri, me një buzëqeshje të lehtë që nuk ishte shfaqur me javë të tëra. Bravino vazhdoi me orë të tëra, askush nuk e dinte se ku, ai thjesht vraponte, kalonte ura, kalonte nëpër fshatra, tremte njerëzit në anë të rrugës, por nuk ndalonte, trupi i tij duke i lodhur, por shpirti i tij e shtynte. Sikur e dija që duhej të shkoja atje. Sikur të ishte tani ose kurrë. Në qytet, dikush e filmoi duke kaluar dhe e postoi në internet, videoja u bë virale, kali vrapon vetëm në rrugë sikur të kërkoj dik, komentet u shumëfishuan, por askush nuk e imagjinoi destinacionin. Vetëm Klara. Në dhomë, zemra e saj po rrite më ngadalë, gjoksi i saj ngrihej dhe ulej me përpjekje, dhe gishtat e saj mbanin fort fijet e qimeve të kalit që mbante nën jastëk. Ajo nuk tha asgjë tjetër, por dukej sikur po priste. Ajo priste si dikush që është i sigurt. Se ata që vërtet duan kthehen. Shiu binte but gjithë ditën dhe qielli duke i lodhur, njësoj si trupi i vajzës, i cili tani merrte frym vetëm me mund, sikur ajri nuk i futej më brenda, dhe nëna e saj, pranë shtratit, ja mbante dorën aq të hollë sa dukej si letër, duke e thirrur butësisht, duke i kërkuar të qëndronte edhe pak, vetëm edhe një ditë, vetëm derisa të lindte dielli. Por Klara nuk u përgjigj, sytë e saj kishin qenë të mbyllur për orë të tëra, vetëm gjoksi i saj ende ngrihej e ulej ngadalë, sikur diçka brenda saj ende priste, duke pritur diçka që vetëm ajo e dinte se çfarë ishte.
Doktori erdhi përsëri, shikoi, mati, pshertiu dhe foli me atë zë që askush nuk i pëlqen ta dëgjoj. Është çështje kohe. Nëna u shemb në heshtje, përqafoi jashtëkun, duke e lagur me lotët që nuk ndaleshin, dhe babai qëndroi te dera, me kapelen në dorë, duke shtrënguar sytë që të mos e linte të binte edhe ajo. Në rrugë, larg nga atje, Bravino ende vraponte. Thundrat e tij rrihnin në tokën e lagur, balta po ngrihej. Lart këmbëve, sytë e tij të zmadhuar, gjoksi i tij i fryrë, por ai nuk u ndal, ai vazhdoi instinktivisht, sikur ta dinte se çdo sekond tani vlente një jetë, dhe ndoshta vërtet ja vlente, sepse dashuria që lidh kafshët dhe njerëzit nuk ka nevojë për fjalë për t'u shpjeguar. Një vajzë e filmoi atë duke ecur në rrugën kryesore, i lagur, i ndyr, por i vendosur, dhe e postoi në internet me mbishkrimin, ai po shkon diku, mund ta shihni në sytë e tij. Dhe ai vërtet ishte. Ishte spitali. Askush nuk e dinte se si e mori vesh, por Bravino mbërriti në hyrje para muzgut dhe qëndroi te dera sikur të kërkonte leje për të hyrë, i lagur nga kokat e këmbët, trupi i tij dridhej nga lodhja dhe sy. Sytë e tij ende të fiksuar. Një infermiere hapi derën dhe nuk dinte çfarë të bënte. A është normale kjo këtu përreth? Jo, u përgjigj një zonjë në cep, por mund të jetë e nevojshme. E thirrën nënën e Klarës, i thanë se çfarë po ndodhte, ajo erdhi duke vrapuar me sytë hapur dhe gojën gjysmë të hapur sikur të po shikonte një mrekulli. Kur arriti në hyrje dhe pa Kalin aty, gati ra në gjunjë. Është ai. Zoti im. Është Bravino. Kali ngriti hundën dhe e shikoi në sy. Pastaj bëri një hap përpara. Pastaj një tjetër. Dhe hyri ngadalë, pa u nxituar, sikur çdo hap të ishte një kërkesë, një marrëveshje, një kthim në shtëpi. Ajo arriti në dhomën në fund të korridorit, dera ishte tashmë e hapur. Brenda, vajza ishte shtrirë, e zbeth, duke marrë frymë me vështirësi. Bravino hyri, ju afrua shtratit, uli kokën dhe mbështeti hundën në dorën e saj që ishte shtrirë në anë. Në atë moment, sytë e Klarës u hapën. Shumë ngadalë, por u hapën. Ajo e shikoi, buzëqeshi me një cep vetëm nga goja e saj, dhe lëshoi një tingull aq të ulët sa vetëm Kali e dëgjoi. U ktheve. Gjoksi i saj u ngrit përsëri. Dhe pastaj. Ajo u ndal. Trupi i saj u çua në agim brenda një arkivoli të thjeshtë të bardhë, tamam siç tha ajo se i pëlqente, me një lule sipër dhe një fjongo të verdhë. Dielli nuk kishte lindur ende kur makina doli nga spitali dhe pas tij. Erdhi. I guximshëm. Ai ecte ngadalë, me kokën ulur, me hapa të vendosur, pa bërë zhurmë, sikur toka të mos kishte guximin të bënte zhurmë në putrat e tij. Askush nuk i tha, askush nuk e arrestoi, askush nuk e mësoi, por ai ndoqi makinën sikur e dinte saktësisht se ku po e çonin vajzën. Me të mbërritur në fermë, përkujtimi u bë në verandën e shtëpisë ku ajo lindi, me një mbulesë tavoline me dantela mbi tavolinë, lule të bardha në cepa, një radio e ndezur shumë ulët duke luajtur një këngë të trishtuar nga kohërat e vjetra. Familja e mbledhur së bashku, babai në këmbë të porta, nëna ulur në një karrige me kokën ulur, gjyshja e veshur me një vello të zezë, vëllai i vogël nuk e kuptonte vërtet se çfarë po ndodhte. Dhe Kali aty në mes, duke qëndruar nën hijen e pemës së mangos, duke parë gjithçka me ato sy të lagur që vetëm kafshët mund t'i kenë. Dashuria ka. Kur e sollën arkivolin, ai u afrua. Askush nuk e ndaloi. Ai u ngjit ngadalë me dy thundrat e përparme në shkallët e verandës, u afrua, me kokën ulur, duke marrë frymë ngadalë, e futi hundën pikërisht në mes të luleve, aty ku ishte gjoksi i saj. Dhe qëndroi. I palvishëm, i qetë, sikur ende po priste që ajo të hapte sytë dhe ta thërriste përsëri. Disa njerëz u prekën, të tjerë qanë duke qarë, kishte nga ata që filmuan, nga ata që u lutën, nga ata që as nuk mund të shikonin, sepse të shite atë Kal atje, të shtrirë pothuajse brenda arkivolit, ishte më shumë se dhimbje. Ishte dashuri e vërtet, lloji që askush nuk mund ta shpjegoj, vetëm ta ndjej. Nëna e tij u ngrit, shkoi tek ai, i vuri dorën në qafë dhe foli butësisht. Ajo të priti deri në fund. Ti erdhe. Dhe tani ajo mund të pushoj. Bravino lëvizi pak, por nuk lëvizi. Edhe pasi e mbyllën arkivolin. Edhe pasi e futën në tokë. Edhe pasi filluan ta çonin në copën e vogël të tokës në fund të obor. Ai ndoqi. Ngadalë. Me një hap respektues.
Në funeral, ai qëndroi pranë të atit me kokën mbështetur mbi shpatullën e të atit, sikur të ishte edhe ai në zi, sikur të thoshte pa thënë se tani ai ishte ai që kujdesej për dhimbjen e tyre. Kur hodhën lopatën e fundit të dheut, ai ju afrua grumbullit të luleve, uli hundën, mori me kujdes një margaritar dhe e hodhi në kryq. Pastaj shikoi lart në qiell. Dhe qëndroi atje. Pa e thirri askush. Pa e kuptuar askush. Pa pasur nevojë të thoshte asgjë.